Drejtori i sportit në Art Motion, gazetari i njohur Arlind Sadiku, ka treguar se nuk do të mund të udhëtojë në Serbi për të ndjekur ndeshjen historike Shqipëri-Serbi që do të luhet më 11 tetor në Leskovac. Arsyeja? Një urdhër arresti i lëshuar ndaj tij nga autoritetet serbe, një veprim që ka shkaktuar reagime të forta në opinionin publik shqiptar. Në emisionin Sport Show në Klan Kosova, Sadiku deklaroi me qetësi, por edhe me një ndjenjë të thellë zhgënjimi, se kishte bërë çdo përpjekje për të siguruar informacion përmes kanaleve zyrtare e miqve shqiptarë në Luginën e Preshevës. Megjithatë, lajmi ishte i qartë, Serbia e konsideron të padëshirueshëm një gazetar shqiptar që për vite të tëra ka ngritur zërin për sportin dhe dinjitetin kombëtar. Jam interesuar përmes institucioneve serbe, përmes shqiptarëve që kemi në Luginën e Preshevës, megjithatë ka një urdhër arresti ndaj meje, kështu që nuk do të lejohem të udhëtoj, tha Sadiku. Por ai nuk do të heshtë. Do ta komentoj ndeshjen nga studio e Klan Kosovës, do të kemi një emision maraton dhe emocionet do t'i jetojmë bashkë me gjithë shqiptarët. Ky qëndrim është përshëndetur gjerësisht në rrjetet sociale ku shumë tifozë e kanë cilësuar Sadikun si zërin e shqiptarëve që s'mund ta ndalë askush. Për ta, fakti që një gazetar shqiptar ndalohet vetëm pse dëshiron të ndjekë kombëtaren e tij, është dëshmi e qartë se edhe ende ekziston një ndarje që sporti duhej të kishte shëruar prej kohësh. Ndeshja Shqipëri-Serbi do të zhvillohet në Gdanski Stadion Duboçiça në Leskovac më 11 tetor në orën 20:45. UEFA vendosi ta zhvendosë takimin në këtë stadium pas kërkesës së Federatës Serbe të Futbollit dhe miratimin e Federatës Shqiptare, edhe pse fizikisht i ndaluar, Arlind Sadiku do të jetë shpirtërisht aty me mikrofonin dhe emocionin që e karakterizon për të përçuar te çdo shqiptar ndjenjën e krenarisë kombëtare, sepse, siç thonë tifozët, ata mund të ndalojnë trupin, por jo zërin e një shqiptari që flet me zemër për flamurin e vet.